shkrimit, depozitimit të mbetjeve, trajtimit përpunimit dhe ta shëgjuajtur rëzbjegjes mbetjave në një kompani në duart inceratorit Tiranë, edhe në mpunzve tu në bashkinë e Tiranës. E dini fare mirë ju, po me inceratorin e Tiranës, 30 milion euro me pestën burgis lijet i lirë. Të nderuar qyetar, ne këtë aksion që kemi nisur, largimin e një hajduti të paskrupull, të paskrupull,